Euro News Albania siguron tekstin e përpiluar nga vëndet antare të bashkimit e Europian për Shqiprin, ku theksohet vlerësimi i vendit për përparimet e arritura dhe punën që mbetet ende për të bërë. Në dokument nënvizohet se është plotësuar kushti i reformës gjedore me marveshjen e 5 qërëshorit, vlerësohet reforma në drejtësi dhe funksionaliteti gjukatës e lartë dhe kërkohet a i gjukatës kushtetuese, si dhe përparimi në fushën e lirisë shprejjes në përmjet ndjekjes e rekomandimeve të Komisionit të Venecias për Ligjin për Mediat. Këshillim i predvendosë e Shqipëris për të përparuar në agendën e reformave Europiane, gjë që i shtrojë rrugën vendimit për qeljen e negociatave me bëhen në mars të vitit 2020, Shqipëria shënoj përparim të binqëm dhe ndodhet pran plotësimit të të gjitha kushteve që duhen përmbushur para mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare. Gjithashtu bëhet thirrje për forcimin e dialogut politik në vend dhe zbatimin e reformës në kuadrin e zgjedhjeve të ardhshme të prillit. Këshilli mirpret miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor nga Kuvendi në 23 korrik 2020, në përputhje me marrëveshjen e pesë qershorit dhe në përputhje me rekomandimet e OSBE dirit. Këshilli në nënvizon se dialogu politik në vend nevojitet të, të forcohet më tej në veçanti për zgjedhore dhe zbatimin e saj duhet garantuar gjithashtu transparenca financimit të partive politike. Një tjetër pik ku vendet antare janë të ndjeshme është edhe liria e shprejes. Këshili bëndhire Shqipëris të shënoj për parim urgjen bilirin e shprejes dhe për sigurin e gazetarve. Këshili përsërit rëndësine ndryshimeve në ligjin e medjas në përputhje me rekomandimet e Komisionit e Venecias. Dokumenti i siguruar nga Euro News Albania pritet të pësojnë ndryshime deri në takimin e ministrave të qështjeve europiane në kshillin e qështjeve të përgjithshme të djetë nëntorit.